cila parti politike mendoni se do i fitoj zgjedhjet e 25 prillit? PS-ja. Po pse? Pse, është. Ma thuaj këtu pra. Po pse, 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 kush dhe ma, Luli, që flet në gjumë? Po që? A që është më i miri? Kush është më i miri? Kush është më i miri? Ti ti e lama, që është ka po? A shef? Jo, si shë lama, kuaj. Qa të ditë, nuk që gëndë si, kësë të valdi? Për këtu e ka dalë, ke e më babru, në fund të njësë ka dalë. Shive bulevardi, si. Po ja për qovë që bëhet të di, që, ke e qik balë në këmë, ke e qik balë në këmë, ja me shikohë. Ishte balë të, kemë pasu balë të. Gjerë, që këtu në dejë në fund? Dhe e da, da. Gjullbashen? Gjullbashen të mati. Që si banane. Banane që si, se për të përka bëmë. Kafe kim shte banane? He? Kafe kim shte banane? Atje, bash me Monikën. Së dhe Monika... Banane ty? Shesi të raca kjo, të raca. Po pëse e vitone, që sigur të bërë. Po pëte? Po s'ka vitone e njete vetë për dëja. Për dëja vetëm ka morë votë të shumë. Që që... Pra pëse ja? Normalë. Po që ta më shumë e disë Luli? Po së është punë edhja për Luli, është punë tifoz ligu. Po shumë, që ka Partizoni më shumë sa Tirane që ka më shumë tifoza? Apo jo? Që një, ka më shumë majtë sa djafë. Falem djefë. Djafë, pak, edhe janë provincialet, me thonë drejtën. E majta. E majta për sëri? Për sëri? Pse kësho? Sepse... A i zonë mësë në filmore, asë vësë së du me darë asë mi vera më shafshë. S'kam në lojë perspektive këtë djathit, këtë që janë sot. Kalim diri. Pësëja. Pëse pësëja? Se kam si shpirt. Kë? Nuk kam bindje të mija dhe nuk ndryshoj këtë bindje. Pëse? Shkonin ku vënd dhe qdo gjatë nuk ku vënd zgjidhet problemi. Jo këshu. Të bë greva, së të greva, se vetë minuse edhe mbi kurizin e allergjive. Uroj që të marim mëj mirë, pavarësisht se unë dëshëroj atë që dëshëroj, se kam bindjet e mija. I kam bindjet e mija, jam laborante stomatologë, kam punu një jetë në fakultetit stomatologjikë, nuk jam ignorante, por kam bindjet e mija. Kështu e kam. Uroj që të fitoj më i miri për popullin. S'diskutohet që për popullin, po edhe të bashën e kam krushiku, nata ime e kam një gjithë e gjithë. Por nuk jam për ato që punojnë... Që të më shumë e disë bashë, apo shumë? Se që është bashë, vetëm lavdërim e ka bashë. Pun, pun! Me ndeshëmëri, opozita. Me ndeshëmëri. Me hile, si që janë mësuar të bëjnë hile, socialistit. Partitë Demokratike, Luizin Basha Kryeministër dhe Zoti Berisha President. Ju falënderit. Po pse kështu? Kështu më pëlqen mua. Të pëlqen ty? Që Qeveria Edi Ramës ka mbaruar. Papunësia, mirimi në Shqipëri ka degraduar. Ju falënderit për një kuptim. Zgjedhjet ku do i fitoj? Po sa po këto? Vetë plasje. Po doja kush? Po doja them. Pse? Po besoj se është më e vleshme për votën. Se kemi kaq i vjet që e lan ulaj ajo kohë, pavarësisht se e zhvilluan prapë, kupton se ku do ana merr malli për qendra ato në qeveri, PS-ja, e kupton? Ja, unë jam e PD. Unë them që do fitoj PD-ja. Ata jashtë që na drejton, nuk e di pa caktim se kush e drejton nga ata shtete, mendoj që të votohet edhe për të bëhet koalicion në Shqipëri, e kupto se qip zemra nënës, vitet e... Mi më thëj pak... To, bota jashme e ka kaluar, e kupto kohën e tranzicionit nga PS-ë në... Sa të përqenë më shumë të Luli të të Edi? Jo, më shumë të Luli bashkë. Po të përqenë më shumë të Luli të Luli bashkë? Po pësoj që edhe pensionet, po pensionistët duhet vlerësonu shumë, po të rritën pensionet duhet ullën taksa. Mësoj që do jetë fitore për përdën, po them. Ka besim për në bashkë shumë. A mësoj që do jarim fitores. A i zemë pati dhe ndima, me thonë drejtë. A dhe ndima, po. Që ishim që të sëmurë që si invalide me një pension të vogën,
kemi marr pak ushqimore. Tash nuk duhet me anger, domethënë tjetrit. Ai ishin në ato kohë edhe sigur i bënte domethënë erba se erë botës jashtë. Çfarë preti konkretisht që mos jilni ndihmë. Se vjen po shtetin tim kshu e kam. Unë tash rrugën time, unë se kam 1 miliard që ti ndihmoj këta që kanë nevojë. Nëse vjen PD-ja në krye, çfarë pret nga PD-ja konkretisht? Një gjë që do të ndryshoj tek jeta jote. Unë duhet që të mështoj pensionin edhe të kem një punë sa për të jetu kaqë. Ne jemi shumë e kënaqur. Edhe ju. Po, alaj, nëse edhe unë jam invalid. E këtë vitë. Po, i kojë kërëm i gjithë behoma të zhjilet e... Qëtë të them tashi? Te asë një s'kem një besim. Kemi një mendim. Unë duha për bashën. Po, për? Qëtë do për bashën ku ishte në bashkje? Se di se s'kam qenë këtu. Tani jam e ardhur. Pra? Në, kam qenë në Greqi. Falem dhe... Ti jetë për bashë? Po. Për dëja. Ato dhe vendosë qytetari shqiptar, i cili është shumë i kujdeshëm për të vlerësuar realisht çfarë është bërë dhe çfarë pretendohet që të bëhet në të ardhmen. Sipas hamendjes tuaj, PDPS? Po pse vetëm PDPS? Ku është pra? Pra, për sa kohë ato thanë edhe mundësinë e zgjedhjes nga ana e qytetarëve, qytetari ditë të filtrojë dhe të shikoj kontributin e çdo shqiptari që garon në këto zgjedhje për të bërë më të mirën e mundshme. Dhe unë gjykoj që ka plot personalitete të tjera, të cilat afrojnë kontributet për të bërë më mirë nga që kanë bërë këta deri sot. Ka individ, të cilat janë duke u bërë listat nga shumë subjekte apo dhe të pavarur. E kemi një proverb të tregoj. Një proverb një allegori librane. Kështu që një qeros, një zgjebarash edhe një qërëzhin patush. Për të krujtur njën e qërësën tha, jo, ashtë kështu, asë ashtu, edhe e krujt. E zgje bëra që ju shkrujt, asë kështu, asë e më krujt shpinë për ti. A i qërëzhin tha, asë këte edhe i fshiu qërëzhin. Për mu asë njën, asë tjetër asë janë, dhe shë, zotin e pa. Partia Demokratike. Po pse kështu? Pse? Pa i ka shansë të të mdaja. Faleminderit. Po i ka të fitu me zjedhe, po ta s'na politikanë, Lull Basha është i marrum si politikanë. Po përse është i marrum? Po është i marrum, a ka qenë ministrë, a që ministri mrenëshëm, a që gjithë gjonët. Po ti njeri u do të ndryshoj posin të spastore, dhe vjen një njeri i tamam, unë nuk njëmë kundre PD-s, njëmë e PD-n. Pa mo, i lidhe që nuk ka, rëdhim, a i thotë, vodhim të rrugët kombit, a i thotë, vrahu e ty, qaj që ministrë mojë dhe jetë birë, te i këtyne kur bëjnë to, tot pse sot jo leni postin thotë si ministri mëshëm sepse u vra një person atje. Në vërtetë gjinafi të rrobë. Von funi drobi nuk zëvonsohet. Si pas më smutën po gjë. Askirin e politikan në Shqipëri ska. Tu vetëm besoj ja ka një gjë më mirë se ka dhe më të mirë. Ajo ka një. Si ska. Faleminderit.